Merni fam nga fama e Luisit, plaskeq mes Bledit dhe Kristit, ti nuk e identitet në loj. Bledimane i tha Krista Liajt se nuk përbën rrezik për të. Gazetari i njohur shpreh se Kristi deri tani ka qenë oportun në këtë loj. Sipas tij, Kristi nuk ka identitet si lojtar. Olta është lojtar e fort, por e lexueshme. Ju merrni fam nga fama e Luisit, nga goditjet. Nuk ishte një rrug ku mund të përplaseshit. Mirë që erdhën disa që po përplasen me të. Maestro ka identitet vetëm 2 ditë. Ditën e tretë e bën pushim, ka thënë ai. Bledi i tha Kristit nëse ai do të rinte një javë larg Oltës dhe Maestros, nuk do të futej fare në shtëpi.